Cili ka qenë, cila ka qenë biseda më emocionuese që ke bërë me Anil Kastratin? Cilat kanë qenë mesazhet që të ka dhënë para se të hysh këtë rrugtimi, sepse unë shoh që ti ke hyrë në një rrugtim të palodhshëm dhe që nuk do të ndalosh kurrë. Brenda këtij rrugtimi tu nuk të pash vetëm ty, e pash edhe vllahun tënd dhe të gjithë familjen. Domethënë, gjithë familja jeni ngritur në këmbë që të solidarizoheni me qytetin tuaj realisht. Tiron, këtu nuk është vetëm familja Lili, nuk është vetëm vllau se prindërit edhe familja ime, këtu është gjithë Kërçova. Do ishte jo reale që ta them se është një sukses ose një aktivitet vetëm ban emrin e Shkodrana Lilit. Jo, kjo aktivitet ban emrin e iftarit e Berza. Edhe kjo zanefil, kjo aktivitet filloi prej aty dhe rrit prej aty. Nuk është aktivitet një individi, është aktivitet i gjithëve. Ke mirat e ne ose te ne nuk as kryetar, nuk kemi shoqat, nuk kemi as kryesi, në më thomi të gjithë jemi të barabar, të gjithë jemi të bashkuar, pa më varësit se kujt i takojmë ne sot. Në thomë, të ne nuk ka ngjyra të tjera, jemi veç individ, jemi persona, jemi qytetar të Kërçovës. Biseda që më ka, që kam në zemër dhe në mendje, që saroj as njerë, takimin e im me Halil Kastratin, ka qenë në Kërçovë, kërë më ka pyetë, o Habib, pa, a je i vetëdijshëm dhe a je i gatshëm për këtë rrugtim që do e bëjmë të bashkuar. E pyesi, thonë, Halil Kastrati për mua është një krenaritje, është afër jush dhe kur u kam juve, çdo problem dhe çdo nevojtari lehtësohet dhimbja ose nevoja që e ka. Dhe si një fjalë e mirë Halil Kastrati ka qenë se të jesh i fortë dhe do t'ja dalim deri në fund, bashkë me gjithë ekipin, bashkë me gjithë kërçovarët, se do jemi tu përgjigjemi nevojtarve edhe çdo skamnori, edhe çdo jetimi që do ketë nevojë bashkë me mua. Kur na ka dhënë atë përkraje, ato fjalë Halil Kastrati për ne ka qenë, besoj se ka qenë një vullnet shumë i mirë, energji shumë pozitive që sot ne flasim për një projekt gjigant për qytetin e Kërçovës, flasim për një projekt tepër më gjigant për shtetin tonë të Maqedonisë, ku për herë të parë në historinë e shtetit tonë, mund ta them kështu pa problem, ndodhë që në shtetin e Maqedonisë son të ndodhin ndërtimi i gjallë të shtëpijave, falas nga jetimat e Ballkanit, nga stafi i Halil Kastratit, që na mundëson me çelësat në dorë të dorëzojmë ato shtëpia. Është një krenari shumë e madhe. Unë falemnderoj Halilin, falemnderoj çdo kërçovar, çdo banor të Kërçovës, se këto shtëpia, për gjallë të shtëpijave, do ndërtojnë 15 shtëpia në Kërçovë. Shumë e saktë është Tiranë, se edhe pa Shkodranin këta shtëpia do ishin bërë. Po unë falenderoj Zotin që neve na bëni timi pjesë e kësaj iniciative. Halil Kastrati edhe pa Shkodranin do kishte bërë këta 15 shtëpia në qytetin e Kërçovës, bashkë me banorët, me afaristët, me grupeqarët tanë të Kërçovës, kështu që ne ndihemi krenarë që jemi pjesëtar të këtij aktiviteti.